dhe në mënyrë shumë të qartë, i bazë të parimit, check and balance. Që do thotë, që ka dekrete për cilat presidenti ka një pushtet ekskluziv, të cilat nuk kontrollohen, të cilat nuk rëzohen, të cilat nuk kundërshtohen nga ana kushtetuese dhe nga ana ligjore nga kuvendi i Shqipërisë. Dhe ky është pikërisht i dekretit tillë. Pra, dekreti për zgjedhjet, zgjedhjet përgjithshme, zgjedhje vendore dhe referendume. Sepse kushtetuta, këtë kompetencë e vetëm presidentit dhe nuk e ndan me asnjë institucion tjetër. Ndërkohë që ka dekrete të tjera të presidentit, të cilat kontrollohen nga kuvendi, pra miratohen ose rrëzohen. Ku hyjnë dhe dekretet për ligjet që kthehen për rishqyrtim, që e miraton ose e rrëzon. Ku hyjnë dekretet për emërimet të caktuara, që nga kryeministri, që nga ministrat, që nga kryetari i kontrollit lart shtetit, guvernatori e tjerë. Ky lloj dekreti nga vepama kushtetuese dhe nga vepama ligjore është i pakontrollueshëm, i takon vetëm presidentit të Republikës sepse kështu ja ka dhënë kushtetuta. Dhe natyrisht kushtetut bërësi dhe Komisioni Venecias është një nga kushtetut bërësi tam të vitit 98, jo rastësisht ja ka dhënë presidentit këtë fuqi. Dhe nuk e ka ndarë me parlamentin. Sepse mund të kishim i dekret për zgjedhjet në kohë që bën presidenti dhe parlamenti mendon ti zgjasi mandatin vetës dhe nuk e pranon. Atëherë çfarë ndodh? Sigurisht që ndodh një situatë tërësisht e papranueshme demokratike dhe parlamenti është në një konflikt të thellë interesi. Këtë e shtova thjesht si një informacion plus. Pra, u a thash disa element, sepse ju vazhdimisht, ju dini se si punohet apo jo. Shpikim i gjë edhe shpërndajmë kudo. Që t'jeni shumë të qetë dhe shumë të qartë dhe shumë të bindur, që Presidenti i Republikës ka respektuar kushtetutën në mënyrë më perfekte. A ka ndonjë shkelje, mund të thotë, shumë zoti Medveliu, në gjithë veprimtarinë e presidentit? Vetëm, e kemi thënë që në fillim këtu, vetëm në tejkalimin me 2 apo 3 muaj të afatit në kod zgjedhor, jo në kushtetut. Jo në kushtetut, sepse kushtetuta flet për periodicitetin dhe nuk ka afate konkrete për rastin në fjalë. Gjë që është tërësisht e parëndësishme në raport me parimet kushtetuese dhe në raport me garantimin e të drejtës për të zgjedhur.